Qeveria vazhdon me braktisjen e banorëve të Durrësit. Janë më mirë që po kalojnë dimrin e dytë në çadra dhe kontenierë, deklaron lëvizja socialiste për integrim Durrës. Kushte ekstreme mbietese ku qytetarët tregojnë vështirësitë me të cilat përballen në përditshmërinë e tyre. Kam një krevat, jo zoti, ma kam bjet, nuk një krevat ekri, nuk po tjetë, po e krevat kalamaj, diqa marova, a se nërë me në pajo, jo, se jemi gjava, po jo, ja këtu shkira të grosh për dje, u fikër dritat, u pengove, tako, do gja kam vratë e gjerja me pasurë. Tu hak, tu pik, tu gatuj. Që të bëjnë në shkretë, ku të shkonë? Edhe një lovë në japin që shme të marrë të gjë. Edhe pori, nuk po të gjë. Nuk po të gjë për zotë. Jo, një lovë të marrë të gjë. Jetoj të ty. Si pas kësaj forcë politike, kryeministri në largim, gënjen, mashtron, bën propagandë dhe tallet me tragjedinë e banorëve të Durrësit, pasi plani i tij i ndërtimit është vetëm një plan për pasurimin e mëtejshëm të oligarkëve, ndërsa më mira familje të qarkut të Durrësit jetojnë në mjerim dhe kushte çnjërzore.